Meloni largohet me traget drejt Italisë pas pushimeve 4 ditore në Vlorë. Vjen reagimi i kryebashkiaku Dreta. Gjorgja Meloni, kryeministre e Italisë, është larguar dje me traget nga Vlora për në vendin e saj. Shefja e qeverisë italiane mbërriti 4 ditë më parë në qytetin e Vlorës bashkë me familjen e saj dhe pushua në bregdetin e Kristal të Jugut. Kryebashkiaku socialist Ermal Dreda ka ndarë një fotografi me Melonin para se tragedit të nisë nga Vlora dhe falenderon ato që zgjodhi Vlorën dhe jugun e vendit për të pushuar. Turistja e nderit e la Vlorën me përshtypje fantastike. Faleminderit kryeministre Meloni dhe je gjithmonë shumë e mirëpritur në Vlorë. Shkruan kryebashkiaku dhe ndan fotografin me shefin e qeverisë italiane. Më herët dje në Vlorë ka qenë dhe kryeministri Edi Rama, i cili ka qëndruar në një nga baret në qendër të qytetit për 90 minuta me homologen italiane dhe familjen e saj. Në fillim të javës, Gjorgja Meloni mbërriti me traget në Vlorë dhe zgjodhi të pushonte në jug.